Grupi Deçanit ka propozuar ngritjen e një kryqi të madh në Podujiv në lartësi prej 70 metrash. Në njoftimin e tyre, thuhet se ky simbol do të përfaqësonte një kryq dhe një shpatë si homazh për gjergj kastriat Skënderbeun. Sipas tyre, përballë këtij simboli do të vendosej edhe truproja e Zojës së Llapit. Çfarë mendoni për idenë e ndërtimit të një strukture 70 metra të lartë në njërin nga majet më të larta të Llapit? Që është prone imja. Kjo ndërtesë do të kishte dukshmëri normale deri në 30 km, ndërsa gjatë natës do të arrinte dukshmërinë deri në 70 km. Konstrukti do të ishte i gjithë nga qeliku. Më i larti në gadishullin Ilirik është aktualisht 66 metra në Shkop, ku është gjithashtu një atraksion turistik. Ky simbol do të përfaqësonte njëkohësisht një kryq dhe një shpatë, si një homazh për Gjergj Kastriotin. Përballë këtij simboli do të ngrihej edhe truproja e Zojës së Llapit, thuhet në njoftimin e tyre.